Krishti un gjall. I nderuar urat, dashur vëllezër dhe motra më Krishtin. Jemi në të djerën e 6 pas Pashkës dhe sot dëgjojmë për një mrekulli të Zotit Jesu Krisht. Duke shëruar një njeri të verbër, por që jo thjesht kishte sy dhe nuk shikonte, por siç na thotë Ungjilli sipas Joanit, kishte lindur pasy, pra kishte thjesht lëkur dhe nuk ishte sy. Fatkesisht në bot lindin fëmi të gjymtuar, dhe neve gjithmonë kur shikojmë një fëmi të gjymtuar, themi, pse? Pse ndodh kjo? Kush ka mëkatuar? Sepse ne dim që shkaku një smundje është mëkati. Ky mëkat mund tjetë personal, ku njeriu është i rritur, është i vetëdijshëm, por mund tjetë një mëkat prindror, kur ai lind i tillë, pra është një fëmijë dhe s'ka bërë mëkate, por mëkati është dhe kolektiv. Prandaj, kur apostujt e pan këtë një njeri, këtë njeri i cili kishte lindur pas sy, i than Krishtit, kush ka mëkatuar? Ky apo prindit? Kur e dëgjojmë këtë, në pamje parë themi, si apostu i than, ka mëkatuar një fëmi, si mund mëkatoj një fëmi, dhe mund të lindet i gjymtuar. Sepse ju denjt, kishtë një mendim që edhe fëmija, edhe embrioni mund të mëkatoj. Në që se ju lexoni në shkrimin e shenjtë, thot, që në barkun e nënës, ata llokoçiten duke gënyer. Pra, ju denjt mendonin se njeriu si embrion ishte përgjegjës për mëkatet personale. Pra, është ajo që ne themi. Ne ngjizemi me mëkat, me mëkatin stërgjëshor të Adamit dhe Evës, por dhe mëkatet prindërore. Dhe këto sillin pasoja që në embrion, dhe që në embrion njeriu devijohet sipas mëkateve të prindërore, dhe kjo sill gjymtyme jo vetëm në karakterin e tij, në shpirtin e tij, por dhe në trupin e tij. Por të dashur më Krishtin, jo gjithmonë janë mëkatet e prindërve, ose mëkatet personale, po janë mëkatet kolektive. Jetojmë në i botë mëkatare, në i botë të kontaminuar me mëkat, dhe se cili për nesh nuk është i përjashtuar nga ligji mëkatit. Çfarë na thuhet te psalmi 50, në mëkat më lindi nëna ime. Çdo të thotë në mëkat më lindi nëna ime, ose nëna juaj. Jo se prindrit tan bën mëkatin e kurvërisë, dhe ne lindëm si fëmijë të palishëm, jo, por ungjizëm me mëkatin e Adamit dhe të Evës. Basi Adami dhe Eva mëkatuan, atëherë ata ungjizën dhe lindën fëmijë duke trashëguar këtë mëkat, quhet mëkati stërgjëshor. Të gjithë ne e kemi këtë mëkat në ADN-n tonë. Kjo bën që ne të kemi gjymtyme edhe shpirtërore, edhe morale, edhe fizike kur vim në këtë botë që është e kontaminuar me mëkat. Dhe duke shtuar kësaj dhe mëkatet tona personale dhe prindërore, shikoni se sa e vështirë situata. Prandaj të dashur më Krishtin, ka shumë njerëz që sot vuajnë pasojat e mëkatit. Kolektiv, prindëror dhe personal. Por neve ndoshta duhet ta dim pse kemi këtë gjymtim dhe kush është shkaku. Zoti nuk na i tregon shpeshherë. Sepse nëse Zoti na i tregoj se kush është shkaku një mëkati, ne ndoshta do bëhemi armiq edhe me prindtan. Duke thënë juve mëkatua dhe shiko çfarë na sollët. Zoti nuk do që ne të armiqsohemi me njëri tjetrin. Zoti do që ne ta falim njëri tjetrin, ta durojmë njëri tjetrin, sepse të gjithë mbajmë barrën e mëkatit. Prandaj edhe kur neve pyesim pse, pseja është përse një pikpyetje e madhe. Dhe ne nuk duhet këmbgulim që të gjejmë kush është shkaku një mëkati. Rëndësi ka që neve këtë mëkat ta shfuqizojmë, ta nulizojmë. Si, duke besuar në Krishtin, duke u pagëzuar, duke u penduar dhe rrëfyer, mëkati largohet. Duke larguar mëkati, atëherë fillojnë zgjidhjet e problemeve. Edhe shpirti lirohet, edhe trupi shërohet, edhe marrëdhënia shoqërore rregullohet. Por vim te ky verbër i cili kishte lindur pasy. Kur Krishti shkon përpara ti njeriu, merr baltë, merr dhe nga toka, pështynë,
dhe bën një lloj, si themi ne, një balte dhe ia lyen syt. Tani themi, pse Krishti përdori këtë mënyrë? Nuk mund ta shëronte Krishti si të tjera duke i thënë shko shëro. E dim që Krishti shëronte edhe nga distanca, dhe me fjalë, edhe pa prekur. Por në këtë rast Krishti përdor këtë gjë. Jo më kot. Jo se Krishti kishte nevojë të merrte dhe me bështym të bënte baltë dhe t'i lyente syt. Por ishte duke treguar judejve se unë nuk jam thjesht një njeri. Unë nuk jam thjesht një profet ose një predikus endacak, ashtu si mendoni juve. Unë jam Zoti, i bërë njeri, ashtu si Zoti Perëndi krijoi në fillim njeriun prej balte. Në qovë se lexoni te Zanafila, na thuhet dhe Zoti mori baltë dhe krijoi trupin e njeriut, pasaj i dha një frymë jete. Ne jemi përbërë nga dy element, trup dhe shpirt. Trupi është i përbërë nga dheu. Askush prej nesh nuk mund ta mohoj këtë. Në qovë se sot ne bëjmë analizat e gjakut, do të shikojmë se në trupin ton ka minerale, të cilat janë pjesë e dheut. Dhe në qovë se hapim një varë, dhe shikojmë një trup të dekompozuar, do të shikojmë që atje ka vetëm dhe, sepse dhe është dhe në dhe do shkoj trupi ynë. Këtës duhet të arrojmë, prandaj dhe kujdesin ndaj trupit duhet tjetë, si them, me masë. Trupi nuk është i përjetëshëm. Por, brenda këti trupi përdheu, kësaj makine, kësaj qadre, ne kemi një shpirt. Shpirti është vetë njëri ju, jemi vetë ne. Union, i cili banon, jeton dhe vepron me anë të këti trupi. Dhe ashtu si thamë, Zoti Perëndi krijoi trupin Adamit, prej balte dhe i dha një shpirt, do bëj që një gjallë, përsëri, Zoti, duke u bërë njëri, i krijon syt këtij të verbri, i bën sy, i bën kokordhok, me anë të baltës, por balta në vetvete nuk ka fuqi. Ne nuk besojmë në evolucionin, si thot teoria, evolucioni një teori utopike, jo shkencore, që nga balta, nga uji, nga elementet kimik të tokës u krijuan në mënyrë të rastishme jeta. Jo, jo. Janë bërë eksperimente që është marrë një element kimik, një baltë e përzier me shumë dhe është vendosur në kushte laboratorike dhe jeta nuk është krijuar asnjëherë. Por kur krijohet jeta? Kur këto element kimik fuqizohen ose urdhërohen nga Zoti, nga hiri Zotit, atëherë nis jeta. Prandaj dhe Zoti dha bështymën e tij, për treguar se me anë bështymës së tij, me anë të hirit të tij fillon jeta. Dhe Zoti i tha këtij të verbrit, shko lau në pishinën e Siluamit. Pishina e Siluamit ishte një pishinë në Jeruzalem, ishte një vend ku ishte bërë një mrekulli nga profeti Isaia 700 vjet para Krishtit. Profeti kishte eti dhe i tha Zotit, dua të pi dhe buroj një ujë, dhe aty u bë një pishinë. Siluam do thot i dërguar. Dim që profeti Isaia është një nga ungjillorët e pestë. A i foli shumë qartë për Krishtin dhe çfarë tha për Krishtin u realizua. Dhe Krishti është i dërguar i Perëndis për shpëtuar njerëzit. Krishti e qoj këtë dhe i tha shko lau. Në momentin që ai u la dhe hoqi baltën, filloj të shikonte. Tani kemi këtu dy misteret mëdha. Zoti na ribën dhe na shëron edhe truporisht edhe shpirtërisht. Të dashur më Krishtin, e thamë në fillim, shkaku i smundjeve trupore është mëkati. Prandaj, në qo se duham të shërojmë një smundje trupore, duhet shërojmë mëkatin shpirtëror. Sot ka njerëz që vërtite në për spitale, në egzaminime, në terapi dhe prapë nuk shërojnë. Pavarësisht se mjekësia nuk mund të shërojë gjithë smundjet, por edhe ku ka një terapi të përcaktuar, të njohur, prapë nuk shërojë dikush. Pse? Sepse është mëkati. Ne i bijem shumë largë, do t'i bijem shkurt. Në qovë se kemi mëkat, mos shkote mjeku, shkote prifti, shkote ati rëfyës, rëfe mëkatin, që të shërohet smundja. Dryshe në qovë se nuk zhblokohet shpirti, i blokuar nga mëkati, ti nuk shërohesh trupërisht. Ashtu si dhe ky, i cili ishte i verbër trupërisht për shkak të mëkatit, jo thjesht personal, jo prindëror, por mëkatit global. Prandaj ne duhet shirojmë nga ky mëkat. Këtë mëkat e shiroj Krishti me gjakun e vetë. Prandaj pa besim në Krishti nuk ka as shërim shpirtëror, as shërim trupor. Kisha
vendi ku ne jemi mbledhur këtu është spital. Tu kemi ardhur se jemi të sëmurë. Në qovë se ju nuk ndjeni se keni sëmundje, shpirtrore dhe trupore, keni ardhur kotë, sepse këtu duhet të ndjejmë që jemi të sëmurë, pra ndaj dhe duhet vim, dhe kjo na krijon bashkimin me Krishtin që është mjeku që shëron çdo sëmundje në shpirt edhe në trup. Por, larja e syve është simboli pagëzimit. Pra, Krishti nuk duhet të na japi vetëm sy trupor për të parë gjëra fizike. Të gjithë mund të kenë sy, por nuk mjafton vetëm të kesh sy fizik, sepse mund të kesh sy fizik, por prapje i verbër. Ti nuk njeh Zotin, nuk shikon rrugën e shpëtimit, ecën në rrugë pa krye. Ashtu si thuhet në fjalë të urta, dhe njeriu një rrugë duket e drejtë, por në fund është humbje. Sa njerëz ecin në rrugë pa krye, humbasin, shkojnë për ullkryqe, shkojnë për gremina, se nuk njohin Zotin dhe rrugën e shpëtimit. Si njëhet rruga e shpëtimit? Me anë besimit, që quhet shqisa e gjashtë, janë sytë e shpirtit. Kur hapen sytë e shpirtit? Kur besojmë dhe pagëzohemi. Kur ne besojmë dhe pagëzohemi, na ikën pengesa e mëkatit, nga sytë e shpirtit dhe ne shohim Zotin me anë besimit. Ne shohim rrugën e shpëtimit. Prandaj dhe Krishti tha, vetëm ai që beson dhe pagëzohet, do të shpëtoj. Kështu pra të dashur më Krishtin, duhet kuptojmë se si duhet shikojmë. Jo thjesht me sytë fizik, po me sytë shpirtëror. Këtë bëri Zoti te ky verbër, këtë na thot edhe neve. Dhe diçka tjetër që është shumë e rëndësishme, ky verbër nuk i tha Krishtit, po mirë ti më bëre balë, të më lyve sytë, tani më shko më thot lau atje, tani çfarë po bën me mua, po tallesh? Jo, ky verbër tha po, u bindë, shkovi dhe bëri çfarë i tha Krishti. Vetëm atëherë pa. Bindja të dashur më Krishtin është domosdoshmëri për shpëtim. Nuk mund t'i themi një mjeku ne ku na bën atë ekzaminimi dhe terapin, o, këtë unë nuk e bëj. Qofse ti nuk i bën ato që thot mjeku, ti nuk shërohesh. E njëjta gjë ndodhe në jetën shpirtërore. Në qofse ne nuk i bëjmë ato që thot Zoti, nuk ka shpëtim. Është një fjalë që na thot Krishti të gjithë. Pse më thrisni Zot, Zot dhe nuk i bëni ato që ju them unë? Për çfarë më thrisni? Për çfarë thoni jemi të krishterë? Për çfarë vini në kishë? Për çfarë luteni? Pse nuk i bëni ato? Ky është sekreti i shpëtimit. Pra, beso dhe do të shikosh. Josh, provo dhe do shikosh. Duhet besosh. Beso ato çfarë thot Zoti. Bëj ato çfarë thot Zoti. Ato çfarë thot kisha, dhe aty do ndodhë mrekullia. Sot kemi dhe një të kremtë të madhe, kujtojmë një nga mbretin e parë të krishterë, Shën Kostandin e Madh, i cili ishte edhe me origjinë nga Iliria, dhe i pari mbret, i cili gjithë mbretërin, perandorinë romake të asaj kohe, së përfuqinë e botës, ja afroi Krishtit. Duke e pranuar Krishtin si Zotin e Zotërve dhe mbretin e mbretërve, dhe duhet dim se Kostandin i Madh ka një rëndësi të jashtëzakonshme në historinë e kishës, po dhe të botës, sepse bëri krishterimin një fe zyrtare ditë perandorisë, kur deri në atë kohë ishte e persekutuar, deri në atë kohë ishin vrarë 11 milion krishter, vuri të dielën pushim siç e kemi edhe sot, dhe hoqi dënimin me kryq, dhe Shën Kostandini i Madh quhet i barabart me apostullit, sepse mblodhi edhe sinodin e parë ekumenik që pohoi natyrën hyjnore të Krishtit, dhe Shën Kostandini i Madh me një jetë të vrullshme, me gjithë problematikat që ka dhe një mbret dhe në atë kohë, ai u pagëzua në moshën 80 vjeçë. Kur po shkonte në luftë me persët, deshte të pagëzohej në lumin Jordan, nuk u realizua dhe nga një prift Silvani u pagëzua dhe vdiq me rrobën e pagëzimit. Dhe kisha ortodokse e nderon si shenjtor, si barabart me apostull. Shën Kostandini i Madh është në antitezë me shumë sot kryeministra, ministra, qeveritar të Evropës, të cilën ndryshe nga ai mbret që e bëri krishterimin një fy zyrtare, këta po duan të heqin krishterimin nga qytetërimi i Evropës. Por çfarë po bëhet sot? Sot po prishet qytetërimi. Evropa është një nga vendet më të pasigurta sot. Pse? Sepse po prishen ligjet e Krishtit. Prandaj të dashur më Krishtin, ti lutemi Perëndis që të na sjellë mbretër, shtetar, kryeministra, ministra, si Shën Kostandini i Madh. Dhe për këtë jemi përgjegjës, sepse çdo qeveri vjen sipas popullit. Amin.